Në vendin e quajtur Yll, mes fshatrave Mbori dhe Drenov, gjatë të gërmimeve të rastishme, është gjetur ky tubacion ceramikët që i përket shekullit 17. Gjetjet janë zbuluar vetëm pak kilometra larg nga qyteti i Korçës. Sipas specialistëve, objektet i përkasin shekullit të 17 dhe sipas tyre kemi të bëjmë me një tubacion që shërbente për furnizimin me ujë të pishëm nga vargmalet e Moravës për banorët e Kalas Mbrojes. Ky lloj tubacioni, sipas arkeologut Lorenz Cenolli, nuk është hasur më parë në asnjë prej fortesave të Juglindjes, por një ngjashëm është gjetur në një zonë të Kosovës. Tubacionet e kësaj ceramike ne kemi hasur edhe në Kalan e Prizrenit në Kosovë, të ngjashme me këto, pra i bie që normalisht këto duhet jenë të shekullit 17 të erëson. Në mendimin që këtu afër diku, rreth 300-400 metra larkë këti vëndi, ndodhet edhe kala e mesetare e Mborjes. Kjo do tjetë një ujësielës, një tubacion ujësielësi, që kanë dimuar njerëzit edhe individet e asaj koha, në lidhje me popullsin edhe me furnizimin e popullsis më ujtë pishën. Ndërkohë, kampionet e ceramikës janë dërguar për studim në Institutin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore.